epizode re në My Podcast. Tani me një artist, gjithmonë me artista më kanë shku biseda mirë, e nuk po dyshoj fare që s'ka me shku mirë edhe me një rock artist. Rock artist me plot kuptimin e fjallës. Unë jam adhuruese e muzikës rock, e s'kam se si mos jem adhuruese e një artisti si që është Skanderbeg, po unë kom e qujtë Kenny, se dyqysh e një vetën pak ma afër kështu. Kenny, përshëndetje për ty. Përshëndetje, mirë vete, spari për të dëshiroj sukses me këtë podcast që ke fillu. Shumë ka dhu zemra, se të një personalisht, edhe po vjen jashtëzakonisht mirë që ke fillu, edhe po shpresoj që kanë me shku shumë ma lehtë se sa fillimi. Se është pak vështirë për fillim, po mos u dekurajo, vazhdo tutje, është shumë seni mirë dhe mos u ndal. Më ka mungu që sa ko pakës komunikimi me njerës kur të mësosh për një kohë gjatë, që edhe unë jam me fat që kam njerës shumë të mirë dhe qark vetës, edhe kemi çka me prezantu si puna jote dhe shumë njerës tjerë, kështu që është shumë kënaqësi për mu me të pas ty në kuadër të kësaj epizode, edhe të unis prej faktit që je artist multidimensional, jo vetëm muzikë, po edhe në për sfera tjera, e di që kam shumë çka me bisedu me ty, edhe më vetë faktin se je angazhuar dhe jeton në një komunitet ko gjatë popularizuar rreth e qark aty ku jetash e sa vite, kështu që kemi shumë çka me fol, po unë po du me ndalë pikrisht tek puna në muzikë. Po e nisim prej këto, sepse kjo është edhe arsyeja kryesore që po e bëjmë këtë bisedë. Je tu e punu albumin ton dytë. E kom një me një intervistë që albumin e parë ke bu me shumë dashni dhe pasion. Aja ka kalu pasioni dashni albumit parë këto që po e bën tani? Dyta ka një dashni edhe më të madhe, se albumi ka me qenë në Shqip komplet. Pak e kam një farë brenge se pak jam ndryshk me muzikë Shqip, nuk kam këndu kohë të gjatë, po mundohna me rikëthy me marat frymen që jam rrit me muzikë rock Shqip, po mendoj kam i dëgju muzikë rock anglisht gjithashtu tankon, po kam ngu ajo atmosferë, jam të ndëgju kohëve të fundit muzikën që është ban vitet e 80-ta, 90-ta, është një lloj muzike që fatkeqësisht e ka humbur një farë rrugë për shkak të muzikës që ka dalë këto rrymat e reja të muzikës. Nuk kam kur gjë kundër, po mu nuk po më pëlqen që ajo rrymë, e po mundona pak me ndru pak drejtimin. Nuk e di sa kam sukses në atë aspekt, po pak është e vështirë, po besoj që me pak mund ndoshta edhe do të bëj diçka bile një thymje të vogël në muzikë. Unë e kom thonë shpesh, rocku është zhanri pavdekshëm. Për mu, po besoj edhe për shumë njerëz e dojnë, nuk është që nuk pranohet zhanri rock, po nuk e di pse ndoshta ky trendi i rrymat e fundit pak ndoshta e kanë lënë në hije, nuk është në vëmendjen e duhur, edhe pse është muzikë shumë e mirë, gjuna është mos me qenë në vëmendjen e merituar. Çka mendon ti që e ka lënë pakës në hije rockun? Se më dhim se kështu si zhandër, se është definitivisht është i pavdekshëm. E vërtet është, po koha shkon, ndryshon, domethënë shijet e njerëzve ndryshojnë pak, gjeneratat e reja janë në ritëm me diçka të re, jo me ato të vjetra që ne kemi jetu. Gjithashtu ka të bëjë edhe me ritmin, do me thonë, gjeneratat e reja më shumë janë lidh me ritëm të kompjuterit, me ritëm, do me thonë, mekanik në atë kuptimin që është e punu me në mënyrë automatike, nuk kanë pas edhe shumë eksperiencë në koncertet live, gjitha ato ndovi që kemi pas në ato kona. Po mendoj që muzika playback gjithashtu e ka bët vetën edhe gjithë presin me ndëgju muzikën ashtu njëjtë qysh e kanë ndëgju herën e parë. Ajo pak është shumë problem me muzikën, muzikën që po e bojnë, do me thonë këtë muzikën automatike. Kur je live dhe ndëgjon muzikën me gitar, me daulle, me drums, do me thonë ka krejt intensitet tjetër, e ndëgjon dinamikën aty për aty, ritmi ndryshon sipas energjisë që e ka këngëtari edhe antar tjetër bendit. Kështu që gjithçka është faktikisht live, nuk është, do me thonë, një lloj vetëm muzike që dikush e lëshon, e prek një pull dhe fillon muzika. Po nuk i kritikoj pse ndëgjojnë muzikën e re, se ndoshta edhe unë kur kam dëgju muzikë në atë kohë, në vitet e 90-ta,
ata viteve 70 ma kanë zonë për të madhe pse po ndëgjon kësi muzike të tërejtave. Kështu që është pak një lloj balanci, po prapë po them, on po mundona me bë diçka që ndoshta e bëj një thymje të vogël të muzikës, se nuk po më pëlqen ka ashtu shku trendi i muzikës shqiptare, rockut edhe popit, po mendoj ndoshta mund me bë diçka pak më ndryshe. Unë s'po dyshoj që ka me qenë një perle vërtet edhe kjo album, duhe krahasu edhe punën tonë në albumin e parë, puro muzik, 100%, ashtu edhe instrumentet, unë nuk jam fort ekspert e muzikës, po pakës di me dallu kom vesh, ashtu, instrumentalin edhe ashtu, edhe po besoj që edhe me këto prurjen e re dhe me albumin e dytë, keme shkëlqy, absolutisht s'po dyshoj. Meritat për krejt këtë angazhem me punu albumin e dytë, ajo 100% ata dhe pat edhe njerëz rreth e qarë këteje që të kanë ndihmu. Përveç Florentinës, se e di që Florentina të përkroj gjithë. Florentina 100%. Mos me qenë Florentina, unë albumin e parë kur s'kisha mujt me bo. Për arsye se vërtet në atë kohë ka qenë ka ardhur lindja e djalit, Henry, do me thonë, ajo është marrë me gjitha aspektet që ka të bëjtë rritjes tina, kushtimisht po them, edhe çdo moment të lirë, më ka thonë vetëm vazhdo punoj muzikën, do me thonë, ja di për ndërë dhe mendoj që është sukses edhe i saj, sa është sukses i jemi, po në përgjithësi mundemi falenderu edhe gjithë njerëzit për rreth meje, cilët ma ka dhonë një lloj kurajo që të vazhdoj me muzikë, jam lidh me shumë njerëz që dyqysh kur të fillon prej një shkolle kur nuk ke kur farë si quhet expectation. Pritshmërit. Nuk ke kur farë pritshmërie, gjithçka është më mirë. Kuptimin se vërtet po them sinqerisht e të thonë kur e kam bërë domethënë këngën e parë, albumin e parë që bëna në atë kohë, nuk kam pas kur farë pritshmërie. Kam thonë unë kom e qenë njëri i vetëm që kom e download albumin edhe kom e ndëgju për vete. Ajo, s'kom pas do me thonë ambicje të mëdha, ambicje natyrisht, dëshira ndryshe, po ambicja ka qenë në rregull, nëse dikujt i pëlqen, bashkan gjitet mirë. Po pastaj fillun njerëzit shkojnë mbrapa, do me thonë, fillun përcjellin, lavdata, kështu që ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Vërtet jam shumë i lumtur në atë aspekt. I ka kalu pritshmërit, bravo. Që kjo po lypet dhe po pritet në fakt. Okej, keni bashkëpunëtorët i ke Kosovës apo janë ndërkombëtar për albumin e dytë që janë në Los Angeles, po faktikisht gjatë kohës pandemisë, më ndodhi si në fatkeqësi, kur filloi domethënë pandemia, u dash ngujomi në shtëpi, edhe pasi u ngujum në shtëpi, faktikisht unë kisha më shumë kohë, unë mora me muzike me gjitha. Kështu që nuk kam pas as mundësi të takohem me, domethënë, me muziktar tjerë, muzikant tjerë. Edhe detyrimisht mu desht mu lidh online, domethënë përmes internetit me gjithë ata. Edhe gjeta njerëz, domethënë, në albumin tem kam punu me njerëz që basistin e kam prej Nashville, Tennessee, për shembull. E kam gitaristin prej Çipros, e kam një tjetër basist prej Ukrainës. Kam domethënë prej gjitha vendeve të botës, i kam njerëzit që kam punu në albumin tem, ata janë session players që më kanë ndihmu në album. Domethënë, nuk kam pas nevoja s'ti takoj ata, online i kemi përfundu gjitha procedura. Në fillim unë vetë e kam bërë domethënë gjitha albumin, kam ekzekutuar gjitha me gitarë, me gjitha me vokale, pastaj i kam dërguar ato për mi rinqizu. Po du me thonë që gjitha tyri ja u di për nderë, sidomos Mark the Sisters edhe Chris Monser. Mark the Sisters ka punu me Pink Floyd, ka punu me Deep Purple, ka punu me shumë bende të ndryshme, vërtet më ka ndihmu se deri atëherë për mu ka qenë vetëm ëndër, më marrë me, do me thonë, dikush më ndihmu në album, me bisedu me ta, lemon, do me thonë, me punu me ta, diçka, për mu ka qenë një sukses shumë i madh, i ka pëlqyer muzika, vazhdon t'i pëlqen muzika, dhe po shpresoj që do të vazhdoj edhe në këtë albumin e ri të punoj me të. Tekstet e albumit më intereson, a i ke bo krejt vetë?
Dhe gjitha prej fillimit deri janë tekste të mia. Kam pas ndoshta ndoj pyetje, kam pyet vajzën e motrës, Tavorsen, kam pyetur motrën, kam pyetur shokët e mi, Arbrin, kam pyet ndonjë diçka, kam thënë, kjo çka po ta merr mendja apo tinglon, kështu po mendoja, po ta merr mendja, po përgjithësi të gjitha tekstet janë të mia. Kam filluar me këngën e parë, është interesant. E kam pas këtë këngë shumë mati, po nuk kam mri as me shkru, as me punu muzikën, e vendosa do me thonë me punu këngën e parë, e bëna për një lloj, është Time to Lose My Mind, për një pasion që e ke që është i ndryshkon, edhe në rastësisht e sheqat pasionin, e në këtë rast ishte gitarja jam me plunosën, që për një herë ma dha idenë çka nëse e marrë dhe pastroj këtë gitarë edhe filloj ta kthej, ta ringjall një, që ashtu e kom një shpirtin tem që ndoshta jam ndrysh për arsye se nuk kom pas mundësi me punu muzikën, edhe në moment kam pastru plunin edhe kam fillu dhe me thonë mini ato tingujt, melodisë bukur që mu më kam pëlqyer edhe kam vazhdu me punu këngën. Çdo do me thonë një vetë, çdo tekst që kam bë, nuk do të thotë që janë këngë do me thonë gjitha personale vetëm për mu, po shumë shpesh e shoh prizmin e dikujt tjetër, dhimbjen e dikujt tjetër, edhe mundon qatë dhimbje me shpresi dhimbje e jamja ose dashurie e jamja. Shumë interesant, artistat qysh din me i përshtat situatat në format e tyre. Edhe ti ndoshta ke marrë nga situatat e njerëzve, ngjarje, ndjesi, emocione, edhe krejto po më mërmenja që i ke vendosur në për tekste. Konkretisht, a ka diçka që kishës me specifiku sa i përket tematikave që i ke në këngët e tua, se na folëm pak si në general, apo kupton pak a shumë pe kom iden, po ma konkretisht kësha pas qef me ditë temën e një këngës që edhe që ke realizu. Po një prej këngëve ka qenë Stop, për shembull, që e kam mendu këtë këngë shumë moti, po jo melodinë, e kam mendu si lloj një kryengritje e jame ndaj kundër, do me thonë, terrorit së Serbisë që pa të bënë atë kohë ndaj ne shqiptarëve. Më kujtohet e kam dikon fotografinë, është një vetur, kerr, zastova, janë gjamat e thym, janë polis të mrena, janë të gjitha ta pizgauerat për jashta. Është një fotografi fenomenale e një gazetarit, një fotografit të Izraelit. A gjitha janë ngjarje ndodh para shtëpisë tem. Do me thonë, është shtëpia jam në njëjtin vend. Edhe është një rëmuj, një katastrofë, cilën kam qef vetëm me thonë stop me këtë, se kjo është çmenduni për arsye se gjitha ëndrat e mia, çka i kam pas në atë rrugë, gjitha ta njerëz mi shkatrun faktikisht, na deshtën na shkatrun, në fund. Është interesant se tash një shok timin, Chris, i tregoja që kjo është shtëpia jam, unë me mburje, që aty, apo që ku është? A e më thëke, po, kjo lëmë qëka është të dhe qërët, jetu e po policin, jetu e po dhunën, terrorin, unë jam të e po dashnim, pavarësisht, unë në qatë terror, pesho ambultore, ka qenë një qik që shetë ke akullore, s'kështa me bli akullore, një ajo, do me thonë kujtoj ke supermarketin qëto, unë thëke, në shkoble që to kusurin shtinë në gjep, që aty, ofër ka qenë, do me thonë krejta ajo, për mu ka qenë një loj prej ngritje dhe e përna që të këngën Stop, cilën për mu ka qenë shumë e dhemshme. Me emocionove pak, po s'po du me kajt, sash me na bu video virale, kështu. Po kemi kajt, po vazhdojnë tutje, s'ka ma kajt. Shka po mi emocion është definitivisht, po na jemi të fortë, që ndrojmë. Po me të fortë, po na kanë thonë, që e të nalë që shko për para. Po, bra. Përveç kësaj që zbulum paka shumë për temat edhe albumin që t'ju që je duke përgadit, edhe sa kohë ki për me finalizu, afërsisht? Ako ma shumë punë? Më pyet mu edhe një 2 javë 3. Me ba me pyet Florentine, thotë një 3-4 muaj s'ka me kry. Pra arsye se jam shumë vetë kritik. Do me thonë, edhe pse i mbaroj, i kam të mbaru me 3-4 këngë, i kam të mbaru me. Po,
pa u kthy edhe një herë, pa e ndëgju çdo detaj, nuk më me publiku, pa e di që nuk di çka ma mirë me ndreq në këngë. Do të thonë, mundohem të paktën se po e di që ka një herë ngutën njerëzit edhe vendosin vetëm me lëshu albumin, po besoj në fund prillit, në fillim të majit, po besoj që do t'jem gati me album. Sa këngë ka me përfshi albumi? Teknikisht 10 këngë janë në album, shqip, këngë origjinale. Jam në proces, ndoshta do t'i punoj edhe 10 këngë tjera, që do t'jenë si cover songs, domethënë këngë që nuk dikush, por ende nuk e di si shkon procesi për me marrë të drejtën autoriale. Te na nuk janë ato të rregullume me ligj, unë do të provoj përmes çka do që kam distributorë gjitha këto. Po ato janë vetëm çështje teknike, kështu që s'mund me garantu që mundet me nxjerr ato 10 këngë çfarë kanë thirrën se duhet marrë lejen prej njerëzve. Okej, s'ken përveç kësaj, kohëve të fundit janë angazhu edhe me organizimin e mbrëmjeve me muzikë shqip, me këngë të albumit tonë, këngë të artistëve të tjerë që kur kom pas rastin me qenë prezente në një mbrëmje tonën, jom mrekullu edhe jom emocionu dhe mu ka du këneja si kur Prishtinë, kur pritshim me hy në diskotekë. Keni parë një shumë e mirë. Edhe unë po du mi thonë kretë atyre që po më dëgjojnë qëto momente se me pas në komunitetin ku jeton një shqiptar në diaspor, që na jemi në Amerikë, tash me pas një person si Skender, ishit kënaqur edhe jo, edhe kini me na xhelozu se Skenda përveç që është artist, është një njeri shumë i mirë, është një shok shumë i mirë, është një prej atyre njerëzve që ka qef me i mbledh shqiptarët, me i bashku, me i thirr, me i kontaktu. Kjo është për me të komplimentu Skend, se na e ke dhënë krejtve një farë ngrohtësie me prezencën tonë, me interesimin për ku janë shqiptarët, po duhet mbledh bashkë, po duhet me kalu një ditë bashkë me ata. Kështu që kjo dhe ka qenë arsyeja ndoshta që ti je mobilizu për mbrëmje të tilla që ke fillu tash në Los Angeles. Nuk e di a janë vjetë, ndoshta pse po i bëjmë disa vjetë, ndoshta sa ma gjatë që përrimi largë vend lindjes, po të zgjohen disa ndjenja tjera, po ki nevoj me di që ke dikën tondin ofër, edhe pse kam gruan, kam fëmijë, do me thonë, nuk është nuk kam shoqënin, po gjithmonë e ndi veten që po largohemi si shoqëni, në kuptimin shoqëni shqiptare. E mundohem me gjithë në çdo variant mundësi qysh me i mbledh gjellë, do me thonë me pas çfarë dush aktiviteti, jam njeri spontan, do me thonë në moment jam të nej që ndoshta mas 15 minutave i thirit gjithë i thom apo vini, hajde, po mbledhemi. Kam dëshirë jamja. E tash kohëve të fundit, e pata një lloj si frike se muzika, vërtet po na shkon, që patëm edhe diskutuam pak më herët, që po na shkon muzika në një drejtim që nuk po më pëlqen. Po kam qef pak me ndrua, ndoshta me këto mbrëmje do ta ndryshojmë pak atë farë rryme. Kosh jashtëzakonisht interesim, koncertin e ardhshëm, performanca e ardhshme do të jetë me 15 mars. Herën e fundit që e pata, gjithë pata kritik, po shumë shkurt. E vërtet u kon, shkurt u kon. Pa u ndalë, një gotë uj nuk e kom pi. Krejt, shkurt bre, shkurt. Mirë bre, po shkurt. Mirë po shkurt. Sa i radhe, do me thonë, po mendoj me zgjatë pak më shumë, një 3 orë, ndoshta edhe vazhdojmë, edhe pas mesnatë, muzikë ndoshta nuk do të mujnë bëjmë pas mesnatë, po të shojmë qysh na shkon, po shpresoj që do të vinë gjithë dhe do të kalojmë një mbrëmje të mrekullueshme. Mendjes po pres me ardhë, po të kallëzoj drejt. Edhe unë mendjes po pres me ju, po ty, Gojartit edhe gjithë ata prej Irvine që jeni momentan. Edhe ato after partit, na kishin mungu shumë edhe ajo kon tepër një nej shumë e mirë dhe për një me knacimi po shumë shqiptar. Të mirë, shqiptar të mirë, me plot kuptimin e fjallës. Gjedi me kokalla. Ja. Kush dush na bashkohet, normal. Definitivisht, edhe përbojmë edhe që t'intervjist për mi ftu njerës që i kemi rreth e qark në për Los Angeles, Orange County, ka dhe që jo nëse mundet me ardhë pse jo. Kështu, a ka me pasën performancën e ratës, ndonjë prej këngëve tua treja? Me që i të nej këngë gati 4 poa.
Bravo, shumë mirë. Herën e fundit e bëna, do të thonë, u paraqita me një këngë tre, anglisht ishte ajo. Po kësaj radhe do të ketë këngë të shqip që do t'i realizojnë. Ndoshta edhe më herët do ta përfundoj këngën, një prej këngëve, të shohim. Nuk jam i sigurt. Çu tash më herët. Ndryshojnë pak Sandra. Ndryshojnë gjanat. Shihemi me 15 mars. Patjetër. Edhe shumë suksese. Ju shoh juve me fëmijë bashkë me gojartin. Faleminderit shumë për kohën që keni pasur sot.